Do të flasim tashmë në kuadër të programit të mëngjesit për një aplikacion që është zhvilluar me qëllim të mbështetjes së prindërve ose kujdestarëve ligjor në rrugtimin e tyre në rritjen e fëmijëve nga lindja deri në moshën 6 vjeçare. Një aplikacion që është krijuar nga UNICEF-in Kosovë, është mbështet nga zyra e Bashkimit Evropian, por edhe nga ambasada e Luksemburgut në vendin tonë. Në studio e kemi Dafina Krasniqin, që është zyrtare për zhvillim në fëmijërinë e hershme në UNICEF, me cilën do të flasim konkretisht për përmbajtjen e këtij aplikacioni. Është aplikacioni Foleja, po ashtu do të flasim edhe për rëndësinë që ka ky aplikacion për prindrit konkretisht në vendin tonë. Dafina, mirëmëngjesi, mirë se erdhe këtu në studio. Mirëmëngjesi, mirë se u gjeta. Një aplikacion interesant që unë shpletova pak a shumë, edhe vërtet informacione të rëndësishme aty. Një aplikacion që ka disa muaj që është lansuar, i dedikohet konkretisht është mbështetje së prindërve, gjithë ata prindër që ndoshta ballafaqohen me shumë çka sa përket fëmijës së parë, ose duan të jenë të përgatitur para se të bëhen prindër e kështu me radhë. Realisht çfarë përmban ky aplikacion? Është aplikacioni Foleja. Foleja ka tashmë disa muaj që është lansuar, është aplikacioni i parë në gjuhën shqipe me përmbajtje të tillë. Faktikisht prindrit kujdestarët e dinë se ka pasur aplikacione të ndryshme në qarkullim që i kanë përdorur për të marë ide të ndryshme në procesin e përgatitjes për të bërë prind, pastaj në momentin që ja bërë prind me sfida të shumta, të cilat do një herë i gjenë të pa përgatitur, por edhe çështje të tjera që kanë të bëjnë me mirëqenien e tyre. Mirë po shumë prej tyre kanë qenë në gjuhën angleze, disa kanë qenë me pagesë dhe nuk kanë pasur shumë përmbajtje të përmbledhur të përgjithshme për fushat e ndryshme që i përkojnë zhvillimit të fëmijëve në mënyrë holistike, do të gjithmonë duke u fokusuar që të preken të gjitha aspektet, si është ana shëndetësore, ashtu edhe stimulimi i hershëm për zhvillimin e tyre socioemocional, kognitiv, do të thotë në gjitha aspektet, por gjithmonë duke e pasur parasysh edhe mirëqenien e prindve, sepse prindrit apo kujdestarët ligjor të shëndetshëm mundën mi ofru kujdes të mirë për fëmijëve, prandaj duke pasur parasysh gjithmonë mirëqenien e tyre, por edhe angazhimin e të dy prindërve, do të thotë edhe rolin e babait në mënyrë aktive në prindërim. Kjo është shumë e rëndësishme sidomos në shoqërinë e sotme. Patjetër. Ne faktikisht kemi statistikat të ndryshme, UNICEF-i mbështet institucionet në Kosovë për gjenerimin e evidencave të ndryshme sa i përket mirëqenies së fëmijëve, zhvillimit të tyre, kujdesit që i ofrohet nga ana e prindërve, dhe kemi parë faktikisht që angazhimi nga ana e baballarëve është shumë më i ulët se sa nga ana e nënave. Përkatësisht kemi 46% të fëmijëve që marrin angazhim shumë të shpesht nga ana e nënave të tyre, ndërsa vetëm 10% nga ana e baballarëve. Do të thotë statistika e madhe se sa angazhohen në aktivitete stimuluese për zhvillimin e tyre. Kështu që edhe ky aplikacion e vë konkretisht theksin tek kujdesi i baballarëve ose i barabartë ndaj fëmijëve nga 0 deri në 6 vjeç. Po, aplikacioni është shumë i gjerë, ka shumë informata të ndryshme në të, në momentin që shkarkohet, ta cik edhe njerë se është të tëtë në gjuhën shqipe dhe në gjuhën serbe, është të gjithi papages dhe në të gjitha format e telefonave, të tëtë në Android apo në Apple, dhe në momentin që shkarkohet, kërkohen mjaft disa informata për fëmijën i cili apo e cila është faktikisht e posalindur apo është në proces të përgatitjes së lindjes, do të thotë vendosen shumë të dhëna, gjë që mundet ndoshta pakës me i diskuraju prindrit me vazhdu procesin derisa të hyjnë në përmbajtje. Mirë, po këto janë të domosdoshme sepse logjika e aplikacionit është që të dalë përmbajtje e destinuar për moshën e fëmijës. Do të thotë nëse fëmia është 2 muajsh, atëherë në momentin që hyn në përmbajtje, të gjitha videot të cilat demonstrojnë aktivitetet të ndryshme tipike për fëmijën 2 muajsh, paraqiten në atë moment. Aty pastaj ka informata të ndryshme edhe sa i përket aspektit shëndetësor dhe zhvillimit. Përkatësisht, imunizimi i fëmijës, do të thotë është kalendari i vaksinave i cili përditësohet në mënyrë të vazhdueshme, është interaktiv, i thirr prindrit në formë të njoftimeve të vazhdueshme se tani është vaksina e radhës vazhdimisht nga kalendari i imunizimit në Kosovë, jap informata të ndryshme për vaksinën përkatëse, që është një aspekt shumë i mirë sepse shumë prindër edhe pse i përcjellin vaksinat me shumë dedikim, nganjëherë nuk e kanë informatën se cilat janë ato aspektet që i shqetësojnë pastaj, për shembull fëmiu mund të ketë reagim të lehtë pas vaksinës dhe kjo është reflektuar në shumë raste edhe në mite të ndryshme që quajnë drejt rezistencës ndaj imunizimit
për vaksina specifike, kështu që këtu prindrit kanë mundësinë të shohin informatat se çfarë mund të presin në vaksinimin e radhës, pse është shumë i rëndësishëm të merret e kështu me radhë. Pastaj kemi edhe kontrole shëndetësore që tregon një kalendar ideal se si duhet të realizohen kontrole shëndetësore. Po, mbi gjitha që prindrit të jenë të informuar, pastaj është e atyreve të vendosin se si ndjekin, po, si ti ndjekin ose si ti praktikojnë pastaj me fëmijën e tyre. Mbi gjitha ky aplikacion ofron edhe çështje të tjera, siç e përmendë, është një gam e gjerë informacioneve që përmban aplikacioni Foleja, por gjitha këto informacione është e rëndësishme që ndërlidhen me shëndetin edhe zhvillimin e fëmijëve. Pastaj ka të bëjë edhe me ushqyerjen, edhe me gjithdhënien. Dy aspekte shumë të rëndësishme për fëmijën. Shumë të rëndësishme. Një prej statistikave të tjera që kemi parë është edhe fakt po mendoj e dim tani shumë trendet si po ecin, është edhe niveli shumë i ulët i gjithdhënies ekskluzive të fëmijëve 0 deri në 6 muaj, që është një nga indikatorët më të rëndësishëm për marrjen e të gjitha nutrientëve të rëndësishëm për zhvillimin adekuat të fëmijëve, e që në Kosovë është vetëm një në 3 fëmijë që ushqehen në mënyrë ekskluzive me qumzhgjiri. Normalisht ka raste kur kjo edhe nuk është e preferueshme nga mjekët, do të thotë ka raste të ndryshme, megjithatë këshilla e parë që merret për fëmijën e përsalindur është ushqimi në mënyrë të tillë, kështu që këtu ka edhe informata të ndryshme që mbështesin po ashtu nënat e reja në procesin e iniciimit të gjithënjes ekskluzive apo në rast të sfidave të ndryshme, këshilla se si ato mund të tejkalohen. Pse është kaq i ulët numri i fëmijëve që ushqehen me gjithënje? E përmendën 1 në 3 sipas statistikave që ju i keni. Po. Cilat janë faktorët tjetër që ndikojnë këtë drejtim? Nuk ka pasur, nuk mund të ndoshta listoj arsye shumë specifike, meqense nuk ka pas hulum tem për edhe ndoshta normat sociale apo trendet e ndryshme, informata si po merren nga prindrit e rinj për rëndësinë e ushqimit me qumështire. Mirë po, faktikisht këto janë disa prej arsyeve që ne mendojmë se ka quar drejt kësaj statistike, e cila ka shkuar duke u përkecuar faktikisht ndër vite. Meqense nuk është evidencë e konfirmuar përmes ndonjë hulumtimi, prapse prapë mbeten supozime, mirë po këto janë edhe informata nga evidenca e përgjithshme globale që vështirësitë në disa raste qojnë edhe drejt diskurajimit të nënave për të vazhduar procesin e gjithdhënjes, mungesa ndoshta e mbështetjes aty për aty nga ana e familjarve, të cilët po ashtu janë një faktor shumë i rëndësishëm në inkurajimin e këtij procesi, bashkëshortëve, do të thotë angazhimi dhe mbështetja edhe nga partneri është një faktor i rëndësishëm, shikimi i evidencës së sakt, të thotë jo të lexuarit të artikujve të ndryshëm, të cilët mund të ta paraqesin si në rregull edhe kombinimin me ushqim tjetër përveç me qumzhgjiri në mënyrë ekskluzive, referimi në evidencë të sakt. Gjitha këto janë faktorë që ndoshta kombinohen dhe çojnë drejt një vendimi të tillë. Në rast se është vendim, gjithmonë duke supozuar, por natyrisht se ka edhe raste. Por që aplikacioni Foleja sjell informacione konkretisht për rëndësinë e gjithënjes në këtë proces të rritjes së fëmijës. Patjetër, dhe të ushqimit të shëndetshëm në vazhdimsi, meqense tani edhe praktikat e të ushqyerit për te i moshës 6 muajshe, 1 vjeçare, 2 vjeçare, kanë filluar ndoshta të anojnë drejt ushqimeve të shpejta jo të shëndetshme, kështu që ka shumë artikuj që e në mënyrë shumë të qartë, të shkurt, tregojnë edhe menu të lehta të cilat janë të preferueshme për marrjen e të gjitha vlerave ushqyese të nevojshme për moshën specifike të fëmijës. E dim gjithmonë se prindrit dëshirojnë më të mirën për fëmijën e tyre, mirë po edhe ndoshta stili i jetës shumë i shpejt, angazhimet e shumta ndikojnë që prindrit të marrin vendime të shpejta për të plotësuar nevojat aty për aty për fëmijët e tyre. Mirë po, qëllimi me aplikacionin është që të lexohet ndoshta pak më shumë përtej informatave që i shohim në media sociale, në artikuj të ndryshëm, të shihet ana shkencore pse kjo është shumë e rëndësishme për zhvillimin e mirëfillt të fëmijës, meqense është me të vërtetë sidomos periudha 0 deri në 3 vjeç, është periudha kritike kur zhvillohet truri i fëmijëve, zhvillohet në aspektin socio-emocional dhe vendosen bazat e imunitetit të tyre. Gjithmonë kjo duke vazhduar të përforcohet edhe deri në moshën 6 apo 8 vjeçare, por që periudha 0 deri në 3 është shumë kritike. Kryesisht ushqimit duhet patjetër që t'i kushtojmë rëndësi të jashtëzakonshme të quaj për një fëmijë këtë moshë. Ajo që dua të ndalem pak më tepër është edhe tek kujdesi i fëmijëve nga 0 deri në 6 vjeç,
në temperaturat e larta, po urojmë që gjatë ditëve të ardhshme të kemi temperaturat më të larta, një verë më e vonshme si vjet, por që aty prindrit e rinj sidomos mund gjenë edhe informacione edhe të dhëna të ndryshme sa i përket ballafaqimit të fëmijëve të tyre të kësaj moshe me temperaturat e larta. Janë pushimet që i kemi përpara. Kështu që duhet patë një kujdes të shtuar këtë drejtim. Çfarë kanë këtë pjesë aplikacioni? Ata që tani më e kanë të shkarkuar aplikacion dhe indjekin edhe kanalet të ndryshme të UNICEF-it në Instagram apo në Facebook, kam parë edhe artikuj të ndryshme apo postime që i referohen për mbajtjes e aplikacionit për muajt e verës specifikisht. Kjo më shumë për shkak se vinë edhe pyetje nga prindrit, si munde në mënyrë më të mirë me siguru që fëmijët e tyre nuk i ekspozohen shumë diellit, si duhet me umbrojt, sa është e rëndësishme që të hidratohen vazhdimisht. Kështu që në momentin që faktikisht fillojnë me e shfletu prindrit aplikacionin, shohin edhe la shumë praktike, cilat nuk janë të jetë komplikuara, në fakt janë gjëra shumë të thjeshta, por që ndonjëherë, ndoshta edhe nga stresi, prindrit i harrojnë këto detaje të vogla, kështu që ka artikuj të ndryshëm që tregojnë se sa është e rëndësishme të hidratohen, në çfarë shpeshtësie, në çfarë sasie, si duhet të mbrohen nga dielli, në cilat periudha, çfarë krema duhet të përdoren për fëmijët në rast të ekspozimit në diell apo edhe larjes në det. Kështu që ka artikuj të ndryshëm që i referohen këtë tyre, por edhe të ndoshta sëmundjeve tipike për muajt e verës dhe mënyrën se si të ballafaqohen me to, si të komunikojnë me mjekun e tyre. Qëllimi i aplikacionit është që të jap këshilla gjithmonë për prindrit, por jo të zëvendësoj rolin e mjekut. Kështu që këshillat patjetër se është mirë të ndiqen, mirë po gjithmonë në fund e kemi edhe referencën se në rast se vazhdojnë simptoma apo shqetësime nga ana e prindërve, gjithmonë duhet të komunikohet me mjekun. E këtu ndoshta deshta me underlidhe dhe me një menu që ka aplikacioni që i përket piketave apo hapave zhvillimor të fëmijëve. Po më duket të rëndësishme me cik, mjë që prindrit me e përdor, ashtu si është qëllimi me e përdor, në aplikacion janë bi 130 video të shkurtra, të cilat demonstrojnë hapa zhvillimor të fëmijëve në mosha ndryshme. Për shembull, fëmija e posa lindur si qanë, si duhet të ngushlohet, të qetësohet, pastaj fëmija ndoshta 2 vjeç, si i bën hapat, si komunikon, cilat fjalë pritet me i thënë, në kushte normale faktikisht, mirë po jo gjithmonë duke ju referuar zhvillimit strikt të fëmijëve, sepse ka fëmijë që zhvillohen ndryshe më herët apo më vonë, këto nuk duhet të mirë. Sigurisht se cili fëmijë ka ato specifikat e veta të zhvillimit, kështu që një trekënd është ndoshta aplikacion prindër por edhe mjek, do të ishte ideal apo jo? Patjetër, kjo shpresojmë se në të ardhmen kemi më pas mundësinë me krijuar edhe një aspekt tjetër interaktiv që i bashkohet aplikacionit ku mund të komunikohet edhe direkt. Tani për tani këte kemi menaxhu për mes sesioneve të drejt për drejta në Facebook. Kemi pasur komunikime me mjek të ndryshëm, të cilat kanë qenë të qashme, janë trajtuar temat të ndryshme që i përkasin vënesave në të foljur, problemeve të ndryshme zhvillimore, alergjive, zhvillimit të fëmijëve, do të zhvillimit socio-emocional. Gjitha këto janë trajtuar në diskutime me profesionistët shëndetësor, ku prindrit kanë pasur mundësi të drejtojnë pyetjet e tyre. Mirë po, aplikacioni po ashtu e ka dhe mundësin e drejtimit të pyetjeve në kontaktin e paraqitur në të. Kështu që gjithmonë i inkurajojmë prindrit ta përdoren dhe të dërgojmë pyetjet apo kërkesat ose sugjerimet e tyre për përmbajtje të re, mirë që ne në vazhdimësi ta përdisojmë dhe të pasurojmë me përmbajtje. Përgjithsi, sa po përdoret ky aplikacion? Keni të dhëna? Kemi të dhëna, në fakt jemi surprizuar në mënyrë pozitive, meqense deri më tani i kemi rreth 13,000 përdorues aktiv të aplikacionit, ndoshta shkarkues të themi, aktiv periudha dhe përmbajtje të ndryshme varësisht nga edhe sezona dhe interesimi i prindërve. Mirë po, qëllimi ynë është që të arrijmë gjithmonë familjet të cilat kanë çështje të limituar edhe në shërbime shëndetësore. Do të thotë përveç prindërve të cilët normalisht kanë mundësi dhe i e përdorin aplikacionin për të pasuruar edhe më shumë njohuritë ekzistuese, qëllimi është që të arrijmë prindrit që ndoshta kanë informata jo të sakta, kanë çështje më të limituar distancë nga shërbimet shëndetësore apo të tjera, dhe
të fillojnë të praktikojnë aspekte që rekomandohen. E këtu për shembull për fëmijët, sidomos kur i bëjnë 2-3 vjeç e tutje, ka dhe ide për aktivitete stimuluese për zhvillimin e fëmijëve në shtëpi. Tregon se sa e rëndësishme është kalimi i kohës me fëmijët, angazhimi në lojra shumë të thjeshta apo që janë domethënëse për zhvillimin e fëmijëve. Dhe ndoshta i qetëson pak a shumë edhe prindrit kur i shohin këto informata, sepse ndonjëherë prishmërit janë se nuk di me bën një loj ndoshta shumë të avancuar për zhvillimin e fëmijës, po në fakt janë aktivitete të realizueshme me gjëra shumë të thjeshta në shtëpi dhe që e hapin një dimension shumë të madh për zhvillimin e fëmijëve. Një temë shumë e gjerë për ta diskutuar, një përmbajtje e shumë e gjerë po ashtu e aplikacionit Foleja, por që ne ishim këtu po shpresoj që kemi ndikuar tek prindrit e rinj ose prindrit e ardhshëm në mënyrë që ta dinë se ekziston një aplikacion ku mund të marrin gjithçka për zhvillimin e fëmijës nga mosha 0 deri në 6 vjeç. Unë falenderoj shumë që ishe sot këtu në program të mëngjesit. Uroj ta kemi arritur qëllimin e intervistës. Shumë faleminderit juve. Uroj po ashtu që prindrit ta shkarkojnë dhe të na kontaktojnë për çdo sugjerë në çeka. Po, është aplikacioni Foleja që është falas, mjafton që të keni interesim për ta shkarkuar dhe pastaj do ta keni aty me specifikat e veta në përmbajtje për një zhvillim sa më të mirë të fëmijës, por edhe në mirëqenien e fëmijës, por edhe të prindërve. Biçita. Unë falenderoj shumë që ishe sot pjesë e programit mëngjesit. Faleminderit juve. Faleminderit edhe një herë. Këtu në studio ishte Dafina Krasniqi, zyrtare për zhvillim në fëmijërin e hershme në UNICEF. Diskutuam rreth aplikacionit Foleja, një aplikacion pra që ka për qëllim mbështetjen e prindërve apo të kujdestarëve ligjor në rrugtimin e tyre në rritjen e fëmijëve nga lindja deri në moshën 6 vjeçare. Pra, është aplikacioni Foleja, cilin mund ta shkarkoni nëpër telefonat tuaj të mençur. Është papagesë dhe aty mund të merrni gjithçka sa i përket informacioneve për mirëqenien e fëmijës, por edhe të prindërve. Aq më tepër, janë edhe informacione që kanë të bëjnë me ballafaqimin e fëmijës, me temperaturat e larta, jemi duke shkuar nga sina e verës, kështu që janë informacione shumë të rëndësishme për këtë periudhë të vitit.